Ju po pysni, a agjerojnë fëmijët? Në fakt, fëmijët nuk e kanë obligim agjerimin e muajit Ramazan. Por nga tradita, është që me imësuar ato sa do pak. Në kuptimin, mund t'i bëjmë një agjerim 2 orë, 3 orë, 4 orë. Varet nga orari, edhe varet nga mosha që kanë. Për shembull, Asia, ta agjeroj disa orë. Sepse nuk është se i quat apo nuk i quat, pa ana pozitive është që në memorien e fëmis krijohen gjërat e bukura si Ramazani, Bajrami, apo gjërat që kanë lidhje me Kuranin, familjarët. Fëmija në fakt nuk e kanë obligim. Dhe neve, si pas themeleve të fesë islame, në absolutisht nuk duhet në shkojnë në mëndje t'i lëndojmë fëmijet. S'po e fjalë, por ti mësojmë ato dhe t'ja rënjohësim sa më bukur, sa më ëmbël, sa më këndshëm islamin në përmjet disa riteve, disa gjërave që kryen një simbol në zemën edhe në mëndjen e tyre. Inshallah, Zoti fëmijët tani bëjnë të hajrit. Amin.